Përshëndetje të gjithve. Në këtë video do të flas se si mund të zhvillohemi dhe të marrim brapsh fuqinë tonë. Quhem Kentiana dhe flas për fuqitë që kemi, kështu që të arrim qëllimet tona. Shumë nga ne kemi humbur fuqinë tonë në botën e jashtme, në botën e ngjarjeve dhe jemi bërë një me to. Sido që të jetë, sot do të analizojmë dhe shikojmë disa pika se si mund të marrim bas atë fuqi të humbur. Që të marrim bas fuqin ton të humbur është që të vetisohemi që nuk ekziston asnjë autoritet më i lartë jashtë nesh. Autoriteti më i lartë dhe fuqia absolute jemi ne. Që në fëmijëri jemi programuar me këtë motiv që të besojmë që ekziston një autoritet më i lartë jashtë nesh. Por kjo nuk është e vërtet. Kur ta kuptojmë këtë dhe të vetësohemi që fuqia absolute jemi në njerëzit dhe që vetë vetëdija jonë krijon realitetin tonë ashtu si që ne dëshirojmë, është hapi i parë që të zhvillohemi dhe të marrim fuqinë tonë të humbur. Hapi i dytë është të ndalojmë të mendojmë se çfarë thonë të tjerët për ne. Shumë njerëz janë të bllokuar te ky motiv. Mendojnë se çfarë thonë të tjerët për ata. Kjo është një pjesë e rëndësishme të kuptosh se je duke i dhënë fuqinë tënde të tjerëve. Këtu do të doja të ndaloj pak dhe të shpjegoj që mendimet e të tjerëve nuk është asnjë gjë tjetër veçse perceptimi personal për realitetin e tyre, bazuar në përvojat, bindjet, vlerat dhe në perceptimin total për jetën e tyre. Fuqinë tënde e merë duke vepruar dhe qënë ajo që ti do dhe jenë të vërtet. Hapi tret është të vendisohemi që e kaluara nuk është burgë, sepse shumë njerës janë të mbërthyer në të kaluarën e tyre dhe jetojnë në tani të blokuar në një ciklon nga i cili nuk mund të dalin. Të merrni mbas fuqinë tuaj, duhet të kuptoni që e kaluara nuk është një burgë, por një mësim i bukur nga i cili morët një mësim dhe u zhvilluat si njëri. Hapi katërt është të ndalojmë, të fejsojmë, të akuzojmë të tjerët. Kjo është e rëndësishme sepse shumica prej nesh vënë përgjegjësinë te të tjerët, si për shembull tek qeveria, tek familja, bashorti, komuniteti e të tjerë. Ne duhet të marrim përgjegjësinë e jetës tonë 100%. Hapi 5 është të ndalojmë të jemi të roburuar të ndjenjat e rembe, si për shembull frika. Sepse frika është iluzion që ekziston vetëm në mendje. Të mbështetur në frikë s'mund të bëjmë asnjë gjë. Pra, sot vendosni të përballeni me frikën tuaj. Nëse përballeni me atë, ajo do të fillojë të zhduket. Thjesht vëzhgoje dhe pranoje ashtu siç është. Ju mbijetuat më të keqen. Ju keni kapërcyer vështirësi dhe 1000 pengesa. Mani mend se jeni më i fortë se sa frika juaj dhe mos lejoni që frikrat tuaja t'ju ndalojnë të përparoni në jetë. Ju keni forcë dhe guxim të pamas për të ngritur në situata të vështira. Gradualisht rimerni fuqinë tuaj personale. Jepini vetes pa kohë dhe sepse është në rregull të ecësh gatall. Përballja me frikën tuaj është një proces dhe vazhdoni ta shtyni veten tuaj përpara. Sepse me kalimin e kohës do të bëhet më lehtë, pasi do të zbuloni se frika juaj nuk është aq dërmuese se sa mendoni. Duke u vetëdijsuar për këto 5 hapa që përmendëm dhe duke filluar të marrim mbas fuqinë tonë, zgjedhim kështu dashurinë. Zgjedhim atë që jemi në të vërtetë, duke mësuar të jemi të lirë dhe të dëgjojmë intuitën tonë, zërin e brendshëm, pra fuqinë tonë. Të jeni të gjithë mirë, dëgjojmë në videon e radhës. Ju përshëndes.